Sipas raportimit ditës së sotme nga Task Forca e Shëndetësisë, qyteti Durrësit dhe i Elbasanit krahas kryeqytetit kishte numrin e mbetur të infektuarve të rinj që u raportuan gjatë ditës së sotme, konkretisht 3, një është në qytetin e Durrësit dhe 2 në qytetin e Elbasanit, dhe siç e shihni në ekran do të kem komunikime të drejtpërdrejta nga këto dy qytete. E nis më njëherë me Durrësin me kolegen ton Elitjona Doko për të komunikuar në lidhje me këtë çështje, me këtë raportim të ditës së sotme nga Task Forca. Elitjona, mirëmbrëma. Përshëndes. Atëherë, Durrësit ju shtohet një rast i ri sot sipas raportimit Task Forcës. Me çfarë rasti kemi të bëjmë? Hyn tek ato rastet të cilat janë të ashtu quhetura të kontaktit nga ekspertët? Të përshëndes Arlin, në fakt Durrësi kishte hyrë në javën e tretë që nuk numëronte më raste të reja dhe 38 rastet paraardhëse të cilat kishin rezultuar pozitive rezultonin të shëruar dhe testet e fundit rezultonin të kishin dalë negative, pra është një vatër e re e pa lidhur me rastet pararendëse dhe që nuk është zbuluar nga hetimi epidemiologjik, por kemi të bëjmë me një vatër të re të regjistruar konkretisht në lagjen 13 qytetit Durrësit. Bëhet fjalë për një 71 vjeçar banues në lagjen 13 ose siç njihet gjerësisht zona e plazhit. Ky i fundit ka kontaktuar me numrin e urgjencës kombëtare 127 pas simptomave që ka paraqitur të ngjashme me ato të COVID-19 dhe nga testi kryer ndaj tij ka rezultuar pozitiv. Ndërkohë që hetimet janë rikthyer, në fakt nuk janë ndërprerë për asnjë moment, pavarësisht se Durrësi rezultonte kishte hyrë në javën e tretë, si kundër e thasht, pa regjistruar raste të reja. Është ndalur jo vetëm të kontaktet që ai ka pasur pasi ish një zotëri që jetonte i vetëm në banesë, por edhe tek ekspozimi që ky i fundit ka pasur kryesisht përgjatë vijës bregdetare. Nga të dhënat nga ISHP-ja bëhet me dije se zotëria është në gjendje të qëndrueshme dhe po trajtohet në banesën e tij pas ekzaminimit paraprak që i është bërë pranë spitalit infektiv në Tiranë. Aktualisht është izoluar në banesën e tij në lagjen 13 qytetit. Pas 3 javësh, siç ti Elitjone përmende, pra Durrësi ka një të infektuar që mund ta cilësojmë vatër të re, por në fundit është një person infektuar zyrtarisht, sipas asaj që raportohet. Besoj kjo do të jetë një situatë e lehtë. Çfarë raportohet për gjendjen dhe hetimin epidemiologjik? Problematika në fakt dhe ajo se çfarë ngelet problematike në këtë situatë, pavarësisht se është evidentuar një person dhe që evidenton një rast, një vatër të re, në fakt nuk dihet rruga nëpërmjet ky person e ka marrë virusin dhe po hetohet në lidhje të kontaktit paraardhëse që ka pasur, çka dëshmon që qyteti ynë nuk është edhe aq i pastër sa pretendonin paktën qytetarët durrësak dhe nga dyndjet masive që kemi pasur, qoftë në vijën bregdetare, vim nga një fundjavë që temperaturat kanë qenë shumë të larta dhe mbi popullimi ka qenë tepër i madh, jo vetëm në vijën bregdetare, por edhe në qytetin e Durrësit. Pra mbetet një qytet i rrezikuar dhe i ekspozuar ende nga COVID-19, për sa kohë ky është rikthyer dhe evidentohen dhe vatra të reja dhe me persona të rinj. Vijojnë hetimet si kundër e thash edhe në marrjen e testeve të kontaktit që ky person ka pasur përgjatë këtyre ditëve, pavarësisht se jetonte i vetëm dhe mirë po mbetet problematike rrugtimi që ai ka pasur përgjatë këtyre ditëve, që është në vëmendjen e epidemiologëve. Me gjaz do të kemi, sipas atyre që ti Elitjona po thua, me gjaz do të kemi raste të reja, por shpresojmë që kjo mos të ndodh nga Task Forca në ditët në vijim. Unë falenderoj për këtë komunikim dhe informacionet që përcolle. Do të shkojmë në Elbasan me kolegen ton Belinda Ruçaj, e cila do të flasë për 2 rastet e reja pra që ju shtuan qytetit e Elbasanit, sipas raportimit të Task Forcës së ditës së sotme. Shtuar këtyre 2 rasteve, pra në total në Elbasan janë 4 persona të infektuar aktiv në qytet. Belinda, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, për çfarë bëhet fjalë, si janë infektuar 2 rastet e reja në qytetin e Elbasanit? Arlind, mirëmbrëma, të përshëndes edhe unë, ashtu sikur se e thatë edhe ju në qytetin e Elbasanit janë 2 rastet konfirmuara tani më që prej mëngjesit të sotëm të prekur me COVID-19. Bëhet fjalë konkretisht për një 50 vjeçar i cili ka patur një marrëdhënie dhe një marrëdhënie pune, le të themi, me qytetin e Tiranës, ku mësohet se përgjegjësi i tij ka qenë i prekur me COVID-19. Ky i fundit pa dieni se ka qenë infektuar, ka infektuar edhe
vartësin e tij. 50 vjeçari nuk ka patur shenja klinike të forta, por ka dyshuar se mund të ketë patur COVID-19. Menjëherë ka kontaktuar Drejtorinë e Shëndetit Publik në qytetin e Elbasanit, ku këta të fundit janë vënë në lëvizje për të bërë tamponimin e nevojshëm dhe për t'u dërguar më pas në laboratorin e virologjisë në Tiranë. Dhe rasti i dytë bëhet fjalë për një 84 vjeçare e cila është nga fshati Mengël, jo shumë larg qytetit e Elbasanit, ku zonja nuk dihet ende se kush kanë qenë kontaktet e saj të fundit me të cilin është infektuar nga COVID-19. Për këtë rast nuk ka ende të dhëna, pasi ekipi i epidemiologjisë është duke hetuar rastin. Ajo që mund të them në këtë lidhje të drejtë për drejtë, Arlind, është se të dy rastet nuk kanë patur shenja të rënda klinike dhe se ndodhen në banesat e tyre të vetë karantinuar dhe sigurisht në kujdesin edhe në vëzhgimin e mjekëve. Por ajo që duhet thënë është se edhe liridalja në këtë periudhë në qytetin e Elbasanit, le të themi se ndoshta mund të ketë shtuar edhe raste. Gjatë 24 orëve të fundit, burime zyrtare nga Drejtoria e Shëndetit Publik në qytetin e Elbasanit bën me dije se janë dërguar në laboratorin e virologjisë në Tiranë 13 monstra, 13 tamponime të kryera për të ndaluar kështu edhe zinxhirin e transmetimit të COVID-19. Dhe nga këto 13 monstra, 2 kanë rezultuar pozitive. Bëhet fjalë pra për të lartë përmendurat, për një 50 vjeçar dhe zonja 84 vjeçare nga fshati Mengël, e cila ka edhe disa sëmundje shoqëruese në kartelën e saj mjekësore. Por gjendja e tyre deri në këto momente që ne flasim është stabil. Ata, siç thash, janë të vetë karantinuar në shtëpinë e tyre dhe me një gjendje shëndetësore krejt normale. Belinda, ndërkohë 2 të infektuarit e rinj njështojnë 2 të tjerëve që ishin të smur aktiv pra me COVID-19. Çfarë mund të themi për këta 2 pacient tashmë? Janë ata në gjendje stabil? Çfarë po bëhet për ta? Kanë marrë ndërkohë një asistencë mjekësore? Në fakt, Arlind, duhet thënë se Elbasani më herët, rreth 10 ditë më parë, ishte me 18 të prekur nga COVID-19. Por duket se rastet u shtuan me 2 të prekur të tjerë, vetëm një javë më parë që bëj fjalë për një shofer të fasonerisë, por duhet thënë se lajmi mirë në të gjithë këtë është se 16 janë të shëruar dhe momentalisht Elbasani ka vetëm 4 të prekur me COVID-19, nga të cilët, 2 prej të cilëve është një çift bashkëshortësh rreth 10 ditë më parë, i cili ishte shofer pranë fasonerisë në qytetin e Elbasanit dhe se nuk pranoi pra që të bashkëpunonte me ekipin e epidemiologjisë për të ndërprerë kështu edhe zinxhirin e transmetimit. Por duket se gjithçka ka shkuar krejt normalisht edhe ekipi i epidemiologjisë ka bërë punën sa i takon dhe ndërprerjes së transmetimit pra të COVID-19-s. Ndërkohë mbetemi vetëm me 4 raste ku le të shpresojmë që në Elbasan të mos ketë më vatra, të paktën burime zyrtare thonë se po bëhet gjurmëshmëria e rastit vetëm tek zonja 84 vjeçare nga fshati Mengël i qytetit e Elbasanit, ku po merren të dhënat e detajuara të saj se cilat kanë qenë kontaktet e fundit për të ndërprerë kështu edhe zinxhirin e transmetimit të COVID-19. Shpresojmë vërtet që të jetë kështu në ditët, javët dhe në periudhën në vijim. Unë falenderoj për këtë përcjellje të informacionit. Ishim me kolegen tonë në Elbasan, Belinda Ruçaj, ku diskutuam dhe mësuam më shumë detaje në lidhje me situatën dhe 2 të infektuarit e rinj në këtë qytet.